ketohet sërish duke qënë se dita sot me pritet që të ketë reshje shiva që më tepër në orët e pas ditës kur reshje pritet që tjenë me identitet më të lartë dhe prurjet mund tjenë edhe më të mëdha. Kështu për momentin që flasim pra si që pas ka një tërheqje të ujit në fshatin Kuq të njësisë Gurizi që ka qenë edhe zona më kritike, por edhe këtu në Obot në anën e Malit ka një tërheqje të ujit. Në anën e Malit janë 900 hektar të përmbytura në këto momente, kryesisht në fshatrat Obot, Muriçan dhe Ublik dhe rruga Obotit, vetëm në një pjesë të saj niveli ujit arrin deri në 30 apo 40. Senat, nëse mund të flasim për dëme, a ka një bilanc paraprak se çfarë kanë shkaktuar këto përmbytje? Është shumë herë për të folur për dëme. Prezent uji ka patur, siç e thash, në fshatin Kuq të njësisë Gurizi në Banesa e po ashtu në dy dre shtëpi në lagjen Ajasëm në Shkodër. Normalisht ka uji në toka bujqësore dhe mbjellat e këtij sezoni dimror që kanë patur banorët e ujqësirës të Shkodrës, normalisht që mund të kenë shkuar dëm një pjesë e konsiderueshme e tyre për shkak të prezencës së ujit, duke qenë se tokat një pjesë vijojnë të jenë të rrethuara dhe të mbjellat mund të jenë dëmtuara, po ashtu ka disa dëme në ato banesë ku ka patur prezencë uji. Por për të folur për një shifër totale, për një bilanc është ende herë për ta thënë një gjë të tillë, duhet pritur tërheqja totale e ujit për të bërë më pas edhe bilancin e dëmeve. Në njësinë Dajç janë 150 hektar të përmbytura deri në këto momente, në njësinë zhvillipoi 135 hektar, në Gurin e Zi, siç e tham, 300 hektar, në Bërdit 200 hektar. Dhe nga informacioni që vjen nga Bashkia Shkodër, janë 26 familje në total të evakuara me 99 persona, prej cilave vetëm 3 familje janë të akomoduar në mjediset e konviktit dhe të tjerët ndodhen tek të afërmit e tyre. Duhet thënë se gjatë këtyre 3 ditëve po themi të përmbytjeve, shumë familje, shumë banorë nuk kanë pranuar që të evakuohen, duke mos pranuar që të lënë bagjitë dhe shtëpitë e tyre të lënë të vetmuara dhe kanë qëndruar aty bashkë me rrezikun për të ruajtur pasurinë e tyre, duke mos pranuar që të evakuohen. Kjo është pak a shumë situata e përgjithshme, duhet thënë që kanë një përmirësim të situatës mëngjesin e sotëm, ka filluar që pasdites e djeshme gjatë natës e deri në mëngjesin e sotëm, pasi uji është tërhequr goxha, por duhet pritur se çfarë do të ndodhë ditën e sotme kur pritet që të ketë reshje. Po, nga sinoptikanët flitet se do të ketë përsëri reshje, të paktën kjo do të shkojë deri në orët e vona të mërkurës. Aktualisht ka reshje shiu në Shkodër, por janë me intensitet të ulët, ndërkohë që në orët e pasdites, gjatë natës dhe mëngjesin e nesër, duhet pritur se si do të shkojë situata dhe nëse do të arrinë që të menaxhohet mirë sa i përket shkarkimeve nga hidrocentrali, pra nëse janë detyruar që të bëjnë shkarkime për shkak kuotës maksimale, atëherë normalisht që do të kemi sërish zona me një prezencë më të shtuar të ujit dhe sipërfaqes të tokës së përmbytur. Shumë faleminderit Senat për informacionin. Faleminderit. Kjo ishte situata për Shkodrën.